Kanabizimi i vendit, kriminalizimi dhe korrupsioni i qeverisë janë arsyet madhore se pse në Shqipëri nuk vijnë investime të huaja serioze. Mungesa investimeve të huaja është reflektimi më i mirë i dështimit të qeverisë Rama, gjatë cilës ka njohur rritje vetëm ekonomia e drogës. E faktikisht, në këtë periudhë, përveç thatësirës e investimeve të huaja, Banka e Shqipërisë raporton se kreditimi për biznesin ka rënë me 2.5% krahasuar me një vit më parë, por absurdi është se ndërtimi i rezidencave private zë gjysmën e rritjes ekonomike. Nga vinë paratë për të investuar në ndërtim, ne kemi arsye të besojmë se në ekonomi po investohet paraja e drogës,